Duke pasur parasysh rritjen e numrit e mergimtarve që po vinë në Kosovë për pushimet e verës, qendra e menaxhimit të kufive ka njoftuar se në dy pikat kufitare, Merdar dhe Dheu i Bardh, ka kolona dhe pritje. Në Merdar ndodhet ekipi i RTK-s për të parë nga afër situatën momentale në këtë pikë kufitare. Lidhemi me kolegun Fazli Veliu. Fazli, sa janë pritjet në këtë pikë kufitare, a ka ndryshuar diçka në orët e mbrëmjesit? Përshëndetje nga vendkalimi kufitar Kosovë-Serbi këtu në Merdar dhe dua t'i njoftoj të gjithë ata bashkëtatarë të cilët tashmë janë nisur për në Kosovë dhe shfrytëzojnë pikën kufitare në Merdar se pritjet në këto momente janë vetëm 20 minuta për të hyrë në Republikën e Kosovës. Në fakt kjo situatë ka qenë gjatë tërë ditës, pra pritjet kanë qenë deri në 30 minuta, jo më gjatë. Ndoshta nuk është ndonjë fluks i madh i bashkëtatarëve në këtë në këto ditë dhe kjo ka bërë që të mos ketë shumë bashkëtatarë të cilët e frekuentojnë pikën kufitare këtu në Merdar. Në anën tjetër, për të lëshuar Kosovën, pra Republikën e Kosovës, nuk ka në këto momente asnjë veturë e cila është duke kaluar, pra duke kaluar në anën e Republikës së Serbisë, që ka të thotë se nuk ka për momentin kolona, por në gjatë ditës morëm informacion se kolona ka pasur deri në mesditë rreth 1 orë gjysmë për të lëshuar Republikën e Kosovës. Të rikujtojmë se autoritetet e Kosovës tash e një kohë të gjatë janë duke zbatuar marrëveshjen mes Kosovës dhe Serbisë për kufirin e integruar mes Kosovës dhe Serbisë. Në fund, edhe njëherë përsëris, nuk ka pritje të bashkëtatarëve të cilët hyjnë përmes pikës kufitare në Merdar, pra nuk ka për momentin pritje. Gzim? Falenderoj për këto informacione.